Studentët e Fakultetit të Shkencave Kompjuterike në Universitetin Publik të Gjilanit Kadri Zega kanë prezantuar sot projektet e realizuara në fushën e teknologjisë informative, atë të aplikacionit për përpilimin elektronik të orarit mësimor, krijimin e vefaqeve të shkollave fillore e të mesme, digitalizimin e punës dhe shërbimeve në stacionin e autobusëve në Gjilan, si dhe aplikacionin për menaxhimin e pagesave në shërbimet hoteliere. Të pranishëm ishin përfaqësues të Universitetit Publik Kadri Zega, profesor, përfaqësues të Komunës së Gjilanit dhe të Komunës së Kamenisës, si dhe përfaqësues të Drejtorisë Komunale të Arsimit, drejtor të shkollave e student të këtij universiteti. Me një fjalë rasti, rektori i Universitetit Publik të Gjilanit, profesor dr. Bajram Kosumi, falënderoi të gjithë pjesëmarrësit në këto projekte, studentët, stafin akademik, prorektorët, bizneset private në Gjilan, të cilët ishin pjesë e punimeve dhe komunën e Gjilanit për bashkëpunimin. Në këtë rast, rektori Kosumi tha se është një ditë e veçantë për universitetin dhe sidomos për studentët, pasi sipas tij është praktik e rrallë që studentët kanë mundësi të ballafaqohen me tregun e punës gjatë studimeve. Duke përmendur rëndësinë e teknologjisë dhe përdorimin e vazhdueshëm të saj, rektori Bajram Kosumi ka inkurajuar studentët e shkencave kompjuterike të angazhohen në projekte të tilla, për të cilat mbështetja e universitetit nuk do të mungojë. E lumtur për mua, besoj për juve ma shumë, është hera e parë që ju jeni ballafaqu me tregun e punës. Një mundësi që janë trallë studentë e Kosovës që në këtë moshë si ju e bëni. Të tjerë zakonisht i kryjnë studimet, i marin diplomat, sillen një vjet dy, kërkojnë punë, dhe i sa të gjenë punë, e ju jeni ballafaqu me tregun e punës në vit 2 ose në vit 3 studimeve, është një mrekulli dhe mrekulli jo, por është një çështje për kushtet e Kosovës shumë e mirë, shumë e rëndësishme. Për ndryshe në Evropë kjo është e zakonshme, po për neve nuk është e zakonshme, prandaj fillimisht juve ju uroj studentët që i keni realizuar këto projekte dhe ju dëshiroj të vazhdonin këtë mënyrë. Jo vetëm sa t'jeni student, por edhe kur diplomoni t'jeni kontribuës në lajtë tregut punës. Stafit akademik dhe studentve ju dëshroj sukses dhe dhe t'a keni përkrahin e universitetit në çdo projekt të tillë dhe ju nxisim që të zhvilloni projektet e tilla. Këto projekte ishin pjesë e marrëveshjes së bashkëpunimit në mes të Komunës së Gjilanit dhe Universitetit Publik Kadri Zega në digitalizimin dhe përpilimin e programeve, zhvillimit të softverëve, krijimin e webfaqeve dhe produkteve të tjera të shërbimeve online me qëllim të përmirësimit të shërbimeve në shkollat fillore dhe të mesme dhe të ndërmarrjeve e bizneseve në Gjilan. Me këtë rast në emër të kryetarit të Komunës së Gjilanit para të pranishmëve foli Faton Bislimi, koordinator për politika dhe marrëdhënie rajonale pranë Komunës së Gjilanit, i cili vlerësoi lart punën e studentëve, duke i cilësuar ata më meritorët dhe shpresë për të ardhmen e vendit. E di se sa mund edhe sa punë ju duhet të jepni për të kriju atë që ne shfrytëzojmë, qofni vefaqe, qofni sistem tjetër softverik, një aplikacion që shumë lehtë tjetër shfrytëzojnë, por shumë mundi vyn nga jo për me pru deri në pikën ku ne me një klik aty dhe një klik këtu kryjmë punë shumë të mëdha. Ma meritorët për këta jeni ju student, nderuam, që keni punu pa lodhje, pa kompenzim, për ta qu të para një ide, për ta kthy atë ide në diçka reale që mund ta përdorim gjithë. Po pundhansi juve më i mirë jeni ju. Ju sot e keni mundësin që të krijoni punë për veten e ju. Ndërko, studentët që punuan në këto projekte prezentuan punën e tyre dhe shpjeguan për se cilin projekt më radhë për mënyrën e qasjes, aplikimin e tyre në praktik, për parësit për përdoruesit dhe vizitorët e webfaqeve. Studenti vitit të tretë në Fakultetin e Shkencave Kompjuterike, Arlind Kryeziu, njëherit edhe pjesëmarrës në grupin e studentëve që punuan në përpilimin e orarëve, tha se ka edhe ide e plane të tjera për projekte të reja dhe se shpreson që ato të realizohen nga gjeneratat e reja të këtij drejtimi. Planifikime ka dhe shpresoj që gjenerata tjera, pasi që kjo është viti i tretë jam, shpresoj që gjenerata tjera kanë me bua aplikacione akoma më të mira se kjo joni, mirë po mbështetje ka dhe ide ka vetëm studentët.
Dekani i Fakultetit të Shkencave Kompjuterike në Universitetin Kadrizeka në Gjilan, profesor Gjevdet Thaci, paralajmëroi edhe angazhimet të tjera drejt ndryshimeve në shërbim të avancimit teknologjik dhe risive për qytetarët e Gjilanit dhe Kosovës. Ndërkohë, kryetari i Këshillit Shtetëror të Cilësisë së Kosovës, njëherit profesor Blerim Regja, tha se në vitet e ardhshme mundësi më të mëdha punësimi do të ketë në sektorin privat, andaj inkurajoi të rinj të realizojnë projekte të reja, ide e risi për tregun e punës, pasi vetëm ato mund ta bëjnë valide diplomën e universitetit.